Ekipi Partizanit, duke se më në fund, do të ketë gati shtëpinë vet. Tani më, punimet janë duke ecur me ritmin e duhur dhe është vendosur edhe fusha e stadiumit. Së fundmi, kompleksi u vizitua edhe nga presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit, Armand Duka, së bashku me presidentin e Partizanit, Gazmendemi. Ky është një investim privat i presidentit Partizanit, por Federata po ndihmon me fushën e lojës, me ulset, gjithashtu me ndriçimin e këtij stadiumi. Në fillim, mendohet që stadiumi do të kishte tapet natyral, por me sa vjet re, tapeti vendosur është një tapet artificial. Mendohet që gjatë muajit mars, Partizani mund nisë të zhvillojë këtu stërvitje, më pas, stadiumi do të bëhet gati edhe për ndeshje. Ndërsa vjet re, si po përgatitet terreni edhe për fushën stërvitore, gjithashtu po përfundon edhe hoteli në këtë kompleks. Ky kompleks është një investim gigant dhe ka gjithçka çfarë duhet një ekipi futbolli, si një vlerë e shtuar, jo vetëm për Partizanin, por për krye qytetin, gjithashtu edhe për kampionatin shqiptar të futbollit. Dhe brezat e rinj të akademisë së Partizanit.